Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka pranuar kërkesën për gjykim të shkurtuar për 6 të pandehur në dosjen e njohur si Revanshi, një nga hetimet më të bujshme të SPAK ndaj grupeve kriminale në vend. Mes personave që do të përfitojnë nga kjo procedurë janë Aldo Avdyli, Edson Jozvik, Enriger Dmitri, ish drejtori i policisë së Lezhës, Altin Morina, ish shefi i stërvitjes në Renea, Jozi Kraja dhe Durim Bami, ndërkohë GKKO ka refuzuar gjykimin e shkurtuar për Marklen Akën për shkak të akuzës së rëndë për vrasje të mbetur në tentativë kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Sipas hetimeve, objektivi i atentatit dyshohet të ketë qenë Durim Bami. Për Akën, çështja është e veçuar dhe do të vijojë me procedurë të zakonshme. Në seancën e zhvilluar në GKKO, prokurori i SPAK, Alfred Sheu, kërkoi kohë për të paraqitur pretencën për të pandehurit që kanë përfituar gjykimin e shkurtuar, ndërsa seanca e radhës është caktuar më 20 maj. Dosja Revanshi konsiderohet një nga operacionet më të mëdha të SPAK kundër krimit të organizuar dhe është mbështetur në zbardhjen e komunikimeve në platformën Sky ECC. Sipas autoriteteve, nga këto komunikime janë evidentuar aktivitete kriminale që lidhen me kultivimin e lëndëve narkotike, organizimin e atentateve dhe bashkëpunimin e grupeve kriminale me efektiv policie. Operacioni ka quar deri tani në lëshimin e rreth 50 urdhrave të arrestit, ndërsa hetimet janë ndarë në disa fraksione. Vetëm pak ditë më parë, SPAK kërkoi në total mbi 127 vite burg për emra të njohur të botës së krimit, mes tyre Emiliano Shullazi, Gjergji Cukali, Astrit Avdyli, Xhelal Raja dhe Viktori Meraj.